Deri më tani janë konfirmuar pjesëmarrësi dhe juria, por së shpejti vjen dhe publikimi I promo zyrtare të Dancing with the Stars. Në klip konfirmohet se Bora Zemani dhe Eno Popi do të jenë sërish prezantues të këtij spektakli magjik. Ndërsa nga ana e jurisë, Olta Gixhari është e para që është zbuluar tashmë. Ajo së fundmi ka postuar një foto nga prapa skenat e xhirimeve të promos së spektaklit, duke treguar lukun e saj të plot dhe duket mahnitëse. Spektakli gjigant I kërcimit do të nisë me 6 tetor dhe do të transmetohet çdo të premte. Konkurrentët ende nuk janë zbuluar plotësisht, por me sa duket do të ketë mjaft surpriza.